Shikues nderuar, zhvendosemi në hapësirën e intervistës për të zhvilluar një bisedë në studio me gazetarin e besimeve fetare, zotin Ferdinand Samarxhi, cilin përshëndes e falenderoj që është në studio. Zoti Samarxhi, në kalendarin islam janë ditë mjaft të rëndësishme për shkak të festës së Ashures. Cila është simbolika e saj? Atëherë, ju thatë që vazhdojnë ditët e kremtimit të festës, duhet të thënë ditës së Ashures, e cila është një ditë përkujtimore, një ditë për shpirtje, për epopejën e madhe nga nyset e historisë njerëzimit në qerbelasë, e cila u shkruajt dërgjaku dhe shkruajt historia, një nga ngjarjet më të mëdha të besimtarëve musliman, bektashian, alevian gjithë botës, e cila këto ditë vazhdon të kremtohet në gjithë botën, në gjithë vendet e botës ku jetojnë dhe banojnë besimtarë musliman, bektashian, alevian, të cilë kanë në qenë kryegjyshatën botërore bektashiane, mëse 30 vendet botës, dëgjuan dje mesazhin e kryegjyshit botëror shejtërisë së tij Haxhi dhe babait Mon Ibrahimit, që i drejtua në një organizim dinjitos, në një event madhështor, që si gjithmonë dhe zakonisht kryegjyshatë botërore bektashiane nëmjet ngjarjeve fetare evokon historinë, evokon luftet e herojëve për liri e pavarësi, që nga dita Sultan e Vrut, që është dita e shejtorit Imam Aliut, që edhe erdhi në histori si një shejtor i madh për kohën, edhe Imam Hussein, që është dita e kremtimit të ditës së Ashures. Në këtë event të madhështor që kremtua ditën e premte në selinë e kryegjyshatës botërore bektashiane, mas një liturgjie dinjitoze hyjnore, shumë hyjnizuese dhe mesazhe drejtuar nga kryegjyshi botror shejtëria e tij Haxhi Baba Mon Ibrahimit, liturgjia u përcollu nga një koncert i madh dinjitos, një event i madh madhështor që shpesh herë në kryegjyshatën botërore janë së bashku të organizuara me Unionin Artistik të Kombit Shqiptar, me presidentin Haxhi, me ansamble më të mira të dinjitoze të Ballkanit, të Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Malizi, me artistat më dinjitosë të Shqipërisë, Kasera Tusha, Manuel Albani, Olda Boka, Rusel Gjulbeku, me dizene mjaft e tjerë, ku unë duhet falenderoj këtu presidentin e këtij unioni që gjithmonë nërmjet përgatitjeve të tij dinjitoze me bashkëpunimin me kryegjyshatën, ka përcjell nërmjet ditëve fetare evokimin e historisë, pra për një falënderim veçantë shkon për të zotin Azgan Haglej. Në këtë kohë, në kryegjyshatën botërore, në gjithë botën organizohet dita e Ashures. Dita e Ashures nuk është një ditë e madhe historike, një ditë e shejtë, pasi evokon luftën e 72 dëshmorëve qerbelasë, që luftuam dhe derdhën gjakun për liri. Unë duhet të them këtu të shtoj që në këtë event madhështor ishte dhe një nga personellet më të mëdha të kombit tonë, një krenari e kombit tonë, shqiptari që ka lobuar me 6 presidentë amerikanë kokë në kokë për çështjen e Kosovës, kryetari i Këshillit Diasporës bektashiane në gjithë botën, zoti Ekrem Bardha. Dhe në këtë ditë madhështore, pra në këtë ku marrin në gjithë botën, në gjithë pjesë personalitetet të mëdha, duhet dim që edhe në tekjen e Detroitit shkojnë personalitete edhe nga president të Shtetit Bashkuara kanë shkuar, pasi është një ditë historike dhe ka të bëjë me atë që në kohën e idhujtarisë, kur gjithë shoqëria njerëzore po kalonte nga periudha e mosbesimit ose besim në idhujtarinë, në zotra, në gur, në druj, në fenomene të tjera natyrës, në këtë kohë kur kishte lind si një dritë në shkretir profeti Muhammed, që siç thotë Bernard Shaw, erdhi një dritë që luftoi idhujtarinë me një patos, me dashurinë dhe jo me shpatën, apo Lamartini thotë ai erdhi si një shembull i një dashurie të veçantë që ishte një emancipim islamin atë kohë kundër idhujtarisë zotrave. Imam Huseini, ky shejtor, pra ky nip i profetit, do të luftoi për të luftuar të obskundërisë së madh mesetar që ekzistonte në udhëzën arabike kundër idhujtarisë, kur foshnja femër linte dhe there e gjallë apo groposej. Pikërisht për të bërë këtë, ai do të iniciojë luftën kundër diktaturës së Mavis dhe do të jenë një luftë pa parabartë, një luftë e trajtuar, që edhe pse në kushtet e kohës së tyre kishte ligje dhe për luftën, ai do të trajtohet, do të zihet pabesisht dhe do të trajtohet gjithandej edhe në aspekte tjera të jetës njerëzore, do t'i helmohet dhe Eufrati dhe për që ata të dorëzoheshin dhe mos vazhdonin luftën për emancipimin e jetës shoqërisë njerëzore, që gruaja të gëzonte të drejtat që në atë kohë. Pikërisht në këtë rrethim, Imam Huseini nuk pranoi kushtet e me gjithë kushtet nuk pranoi që dorëzohej dhe të humbte atë idealin për cilin ata kishin ideuar për të luftuar kundër obskurantismit, diktaturës famkeqe të kohës,
Pra dhe epopeja shekulli 7 njihet si histori e njerëzimit e Qerbelasë, një histori e atyre 72 dëshmorëve, herojve që shkruan historinë në Qerbelau deri gjaku, por triumfoi, u ngrit një triumf i madh i idealit të lirisë për emancipimin e jetës në yrdhesën arabike me atë mregullajen obskurantiste të kohës. Pikërisht dhe në këto kushte, besimtarët bektashan, në përkujtim të atyre ditëve që luftuan pa ujë, pasi u tratuan vetëm nga jeziti ku i helmuan Eufratin, nuk pinë ujë për 10 ditë pra, në shenjë respekti për mbaj matem, mbaj zi, në përshpirt në veneracion të kësaj lufte heroike që bën ata. Dhe Ashuria që këto ditë kremtohet dhe është një simbol i ditës së 10, i ditës ku të gjithë bektashan në këto 10 ditë përkujtuan luftrat, vuajtjet e gjithë profetëve të Imam Hysenit të luftës për barabartë. Ata me Ashurën përkujtojnë si ëmbëlsi për gjithë jetën, për ta bërë atë si një ëmbëlsi mbas asaj gjakderdhje, asaj jete të zymë dhe vrasjeve, ata kërkojnë Ashurën si ëmbëlsi. Dhe kjo Ashure lindi në këto kontekst ku ata ishin të rrethuar dhe nuk kishin asnjë lloj ushqimi tjetër përveç për të mbijetuar, për vazhduar luftën deri në fund. Për të derdhur dhe pikën e fundit të gjakut, ata sa juan Ashurën me të vetmet mbeturina që kishin nga ushqimet që kishin me vete për natë udhtim, grur, mbeturina, fasulje, arra, fiscat, rushcat, bath, soj, e lloj-lloj tjerësh produkte, dhe bektashit këte e vazhdojnë dhe e gatuin këtë Ashurë në përshpirtje të kësaj. Ashuria nuk është një ëmbëlsirë, është një përshpirtje për ata, në një respekt të thellë, në një veneracion të madh që ata luftuan edhe pa ushqim. Pikërisht pra përshkruat e epopet madhe e historisë njerëzimit që është Qerbelaja. Dhe këto ditë Ashuria vazhdon në gjithë botën, mesazhi kryegjyq shtetisë e tij u dëgjua dhe kjo ka të bëjë me se bektashit, duke pasur devizën pas dhe nuk kanë fe, ata motivojnë këto ngjarje historike, pavarësisht se janë me data fetare, por që kanë në bazë, në princip kanë idealet e luftës për liri. Të gjitha, dhe edhe mali i shtetit Tomorit. Dhe këtu ka lind nga kjo histori, ka lind edhe epopeja e Qerbelas, ku si sot në infrashin epopejën e tij, që kanë si thuajse në gjithë enciklopeditë e botës, që është ai që shkon kaluar me 2-3 foshin e duar është Abbas Ali. Abbas Ali u zukuror, erdhi afër nesh, Shqipëria s'mbetet gjohës se Zoti e desh. Pikërisht nga Qerbelaja, nga e lufta pa barabartë, nga e lufta ku po shkruaj historia e njerëzimit për lidhje demokraci kur ata dëshmorët dhanë pikën e fundit gjakut, ai kur pa foshet dhe fëmijët që ishin çar buzë qanin lotonin, sepse pasi Eufrati ishte i helmuar nga diktatori Mavis, ai mori foshet se sot legjenda erdhi në malin e Tomorit, por mali i Tomorit dihesh dhe njët nga historia që në gjenesën e kombit tonë që është tempulli i lashtë i Dodonës pelazike, është tempulli, si thotë Homeri e Eskilin në Prometeu lidhur në faqen 800 thotë, kur ju të shkoni dhe të arrini në tokën e Molozë dhe Dodonës sipër, atje do të gjeni tempë se spot Jupiterit, që është në moment më lart të malit që është Dodona e sotme, e pranuar dhe nga shkruar nga gjithë autorët e moshëm helen grek. Pikërisht pra e erdhi këtu se këtu ishte tempulli më i lashtë, vendi më i shenjtë, dhe siç thotë Homeri, pellashkët para asit tan ishin një popull hyjnor. Ashtu siç thuhet në Bibël për popullin e zgjedhur të Zotit izraelitët, edhe ne kemi të drejtë sipas Homerit të quhemi populli i shenjtë, dhe ai shkoi qëllimisht aty tek ai popull me koj foshet dhe u kthye në Qerbela. Pra është e gëshëtuar historia në Qerbelan me vendin tonë, me malin e shtetit Tomorit, dhe ne shqiptarët jo vetëm që duhet të krenojmë se kemi kryeqytet botërore bektasiane, që është si thua një mishërim idealëve të kombit tonë, se ishin vëllezërit frashë ata që i dëuan këtë platformë mishërimi kombëtar, dhe ishin ata që bektashismin e pasin besim të pavarur patriotik kombëtar që e pa Shqipërinë, e pa kombin, e pa të lidhur njësh me Zotin. Dhe ata kanë më mirë se kush do devizën bektashian, pa dhe nuk ka fe. Që do të thotë që çdo ceremoni fetare janë të vetit besimtarët bektashian që i fillojnë me hyjën kombëtar. Pra, e mbrojtur me këtë ideal të vëllezër frashë, bektashizmi evokonte për sjell të gjitha ngjarjet, siç është dita e Ashurës, pra, që është një ditë historike e madhe për njerëzimin, shekulli 7 hyri si epopeja e Qerbelas dhe Ashuria, që bektashianët e gatuin këto ditë dhe shpërndahet në gjithë botën, është një ëmbëlsi dhe familje profetike, të cilët bektashianët kanë të përbashkët me vëllezërit e tyre musliman, pasi janë në të njëjtin trung, kanë të njëjtin profet, të njëjtat libra të shenjtë. Ata e përcjellin akoma më shumë familje profetike, dhe familje profetike në këtë rast respektohet më shumë me 72 dëshmorët që ranë me krye prisin Imam Huseni, që është nipi i profetit Muhammed,
idealit të vllajt profetit, martuar me vajzën e profetit, lindi Imam Huseni dhe Imam Hasani. Pra kjo vazhdimsi, kjo evokim që bëjmë Bektashit, për cilë atë imazh të madh të cilën historia duhet ta mbajë gjallë atë pishtar të një lufte të madhe siç ishte Qerbelaja. Qerbelaja flet shumë sot dhe ne shqiptarët kemi kaluar Qerbela, luftat për pabarabarta të gjithë kombit tonë për ekzistencën e tij kanë qenë në Qerbela në vete, por gjithmonë komi ynë duke pasur motivin e identitetit të tij, kombi i tij ka parë gjithmonë janë bashkuar dhe besimet fetare kanë parë si një identitet kombit. Gjithmonë shqiptarë ku ka qenë në pikpyetje ekzistenca kombit janë bashkuar të Krishterë Katolike Musliman dhe kanë parë feni shqiptar që ka qenë shqiptaria. Kjo i ka motivuar dhe kjo ka thënë dhe Bektashit e përcjell më shumë edhe nëpërmjet kësaj dite të shenjtë siç është Ashuria. E qartë, çfarë mesazhesh përcillen në këtë ditë? Mesazhi më i madh është mesazhi që liria nuk zërohet, liria fitohet me gjak. Edhe në kohën e obskurantisë mesetar fetar që siç ishte diktatura famkeqe e kohës, kur ishte akoma koha e ndryshimeve, që njerëzit po kalonin nga mosbesimi në idhujtari, në gur, në druj, në fenomene, në një besim të vetëm, i cili ishte një emancipim i kohës Islami në atë kohë, ai përcjell mesazhin se edhe në këto kushte, sado të mjeruara, duhet të jenë besimi tek një Zot, tek Zoti i gjithëpërshtatshëm, i gjithëfuqishëm, duhet të jetë tek ai, dhe e dyta që liria fitohet në gjak edhe në kushte pabarabarta. Qerbelaja ishte një mësim i madh që tregoi që edhe në kushte pabarabarta, edhe pse ishin 72 veta me 10.000 veta, përsëri triumfoi demokracia. Gjaku derdh, u shkruajti historia, por triumfoi, u ngrit lapidar ideali i luftës për liri, për emancipim të jetës së shoqërisë njerëzore. E qartë, në kaq cilat janë datat tjera të rëndësishme të kalendarit të besimtarëve bektashan. Më thash që ne si kom, duhet jemi krenar që kemi kryqëzantë botërore bektashane, e cila ka ardhur si një institucion i një lufte patriotike, kombëtare dhe detare të bërë nga ish kryegjyshi botëror jon, nga Sari Kolojës Ali Niazi Dedej. Dhe kjo ka një histori në vetë dhe është një histori e bukur që ne na krenon si kom dhe gjithmonë duhet të kemi parasysh, duhet të tregojmë në një respekt akoma të madh, edhe shteti dhe të gjithë, pasi ashtu si krenohet Italia që ka selinë e Shtetit Vatikani që pavarësisht ajo është shtet që ka flamurin e vet në OKB, apo Turqia që ka Patriarkatin Ekumenik Istanbul, ne duhet të krenojmë se kemi kryqëzantë botërore bektashane ardhur në kushte historike, patriotike në kombin tonë, në vendin tonë. Nga Salini Zezej, kur Ataturku në 1922-1924 filloi të bëjë reformat për Turqinë, për ta nxjerrë Turqinë nga një vend gjysmë feudal në një vend me zhvillim të marrëdhënie kapitaliste, ai do të bëjë reformën dhe në gjithë edhe në besim fetare. Në besim fetare ishte që ai të hiqte uniformin klerikëve. Mirë po, tek Bektashit ai u gabua se Bektashit që kur me kohën me dashurinë për Zotin, ata nuk e heqën rrobën e tyre, testimin e tyre për cilin lindin dhe me atë vdesin dhe hynë edhe në varr. Ndërsa klerikët e tjerë edhe mund ta heqin siç janë klerikët musliman, hoxhët që e heqin dhe hynë faltore. Dhe në atë kohë ishte kryegjyshi botëror Salini Zedej, bisedoj me mbretin e kohës që ishte Ahmet Zogu dhe me mbretin shqiptar që ishte në Egypt, Muhamet Ali Pasha, dhe Ahmet Zogu tregu, domethënë duhet vur vlera historike, e pranoi dhe sot gjendet kryqëzat botërore bektashane, e cila deri tani njihet nga 30 vende të botës ku ka mekame, teqe dhe tyrbe që ekzistojnë, por edhe njihet edhe në ato vende që për lloj të ndryshme të politika të shtetet të diktaturave, objektet e kultit janë rrafshuar, siç u rrafshuan edhe tek ne në Shqipëri. Por që kryqëzata çdo ditë më shumë vazhdojnë me lidhjet dhe kjo ditë e Ashurës kremtohet i dashur koleg në gjithë botën. Në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi, Bullgari, Hungari, Rumani, në Greqi, në Egypt, në Irak, në Iran, në Afganistan, Kirgjistan, Tadzhikistan, pra në gjithë botën, në Kinë, në Rusi, se ka teqe bektashane, ka besimtarë bektashane që ndonë dhe jetojnë, dhe ata komunikojnë nëpërmjet kryqëzave botërore që çdo ditë më shumë, po njihet. Dhe ashtu si ka njohur shteti kryqëzat botërore këto ditë, kryqëzat botërore bektashane, u njohin nga Bashkimi Evropian pikërisht në ditën e paqes, duke simbolizuar këtë besim si simbol i një besimi adhetar, kombëtar dhe patriot. E qartë, në kaq fillim të shtatorit kishim përvjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës. Sa mbetet personifikimi më i mirë i raportit shqiptarëve me fen? Po, Nën Tereza është legjenda e ne shqiptarët kemi një fat madh, gjeneza kombëtare shumë e ndritur. Unë dua të them që dua ta filloj që me 7 papët
që një gjithë botë që janë me origjinë të gjenezës ilire, shqiptaro. Edhe Papa Pavli IV, Papa Shën Kaj, Papa Pali IV, Papa Klemeni XI, që duhet të kujtohet tani, janë 7 papë të cilët shkruajnë historinë e papatit të Romës dhe atë ne jemi krenar, ndërka më të larguarit ka qenë Papa Klemeni XI që bëri historinë e papat. Mbas papëve ne kemi heroin ton kombëtar Gjej Kaseus Skënderbeu, një legjendë i cili shpëtoi krishtërimin nga invazionet turke ku do të pushtoni gjithë perëndimin. Ai ishte mburi mbrojtës që ndali dhe papati e quajti atlet Krishtit. Pastaj lindi gjenia tjetër që është Nën Tereza. Nën Tereza është simboli i krenarisë së gjithë njerëzimit. Është nëna e dashurisë, nëna e dhimbjes, nëna e sakrificës, nëna që lotoi për më të varfrin, më të vujtin, më skamin, nëna që gjinë pranë atyre. Ajo bën simbol i mirësisë gjithë botës. Dhe ne tani ju e pat që edhe papati, nëse papati ka një rregull që duhet 100 vjet për të bërë një klerik, një të shenjtë, papati me Nën Terezën theu të gjithë rregullat kanonike dhe bëri atë për shumë pak kohë, nga lumturimi deri në shtejtërim. Pra, ajo është pasaporta më emblematike e Nën Tereza. Me Nën Terezën ne shqiptarët do të jemi njohës gjithë jetën asaj gruaje që na bëri me emër dhe na njohin gjithë botën. S'ka nevojë të thuash çfarë je, kujto që jam nga vendi i Nën Terezës, të gjithë botën e din që je një shqiptar. Dhe dua të them që titulli që ka marrë Nën Tereza është nga titulli që ka më shumë në gjithë botën si një personalitet i madh, që nuk gjinë asnjë personalitet i madh nuk ka titujt dhe medalje dekorate që ka Nën Tereza. Dhe kjo është krenari për kombin tonë. Në Kaq Shkodër, përfaqësuesit e besimeve fetare kemi parë të jenë vokal, të bëjnë dhe thirrje kundër veseve të këqija, madje edhe për situatën e kriminalitetit. Kanë reaguar sa rëndësishme është që feja të bëjë thirrjen e saj pozitive për problemet sociale. I dashur koleg, gjithmonë besimet kam parë jetën njerëzore, emancipimin e jetës e kam parë gjithmonë dashuri me Krijuesin. Gjithmonë kanë qenë që jeta të kremtohet edhe të besohet tek Zoti me gjithë virtytet, me gjëra, me virtytet, si thua, me një devocion të veçantë dhe gjithë këto vese, këto rryma, këto krime që ndodhin, feja gjithmonë ka bërë një thirrje për të paqtuar, një thirrje ku gjithë besimet, ju thanë Shkodër, por Shkodra është megjithëse qytet që edhe në kohën e përparshme që nga 1912, edhe në kohën e rrëmujeve 1997, kur gjithë njerëzit filluan një luftë, kur në Shqipëri pak a shumë ndjen si një formë lufte civile, klerikët pektashian, musliman, katolik dhe ortodoks kanë dalë qytetin e Shkodrës, kanë hyrë makinë dhe gjithë bashkë durë kështu kanë investuar dashurinë. Pra, gjithmonë feja ka luajtur rolin paqësor, rolin e miqësisë, të vllazërisë, të dashurisë me njëri tjetrin, të dashurisë me Zotin. Me qartë. Falenderoj edhe një herë për intervistën. Edhe unë ju falenderoj për ftesën.